Miq të Reze Dielli, ja ku jemi përsëri së bashku, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në hapësirën përmbyllëset e emisionit për ditën e sotme. Do t'ju japim këshilla për sa i përket një problematike që haset jo pak tek ne shqiptarët, po sigurisht jo vetëm tek shqiptarët. Jemi këtu me Ada Çapin, mikeshe jona, mikeshe vjetër, me të cilën e jemi mësuar që të bisedojmë normalisht. Madje shumë shikues tanë janë shprehur duke sikur jemi në të njëjtën ambient me Adën. Ada, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Do të flasim pak për variçet ose vena varikoza që quhen në gjuhën mjekësore. Sigurisht nuk është se do të trajtojmë si patologji, por duke kapur në aspektin farmaceutik, çfarë kemi ne në dorë? Ta parandalojmë nëse parandalohet, si kurohet, me çfarë shoqërohet, të tjera detaje të cilat i vlejnë shumë shikuesve apo jo. E vërtet, zgjedhja e kësaj tematike pikërisht në periudha të nxehta si kjo, është për faktin sepse personat që vuajnë nga venat varikoze ose nga variçet e ndjejnë më shumë të gjithë simptomat e kësaj patologjie gjatë periudhës së verës. Po, kur është vap, temperaturat larta. Në temperaturat larta. Çfarë janë venat varikoze ose variçet? Dua ta shpjegoj pak se çfarë është. Në gjuhë të thjeshtë, pa u futur një fjalori mjekësie. Janë në fund të fundit janë probleme në kthimin e gjakut nga poshtë lart. Dhe po t'i vëmë re, këto probleme shfaqen në pjesën e poshtme të trupit, pra më tepër tek këmbët e poshtë. Shfaqen edhe në momente të tjera, në pjesë të tjera të trupit, por më tepër shfaqen tek pjesa e këmbëve. Pra, problematikat që krijon kthimi i gjakut në zemër, i gjakut venoz, një pjesë e mirë e tyre i përket venave varikoze. Venat vetë kanë disa, gjatë kthimit të gjakut, kanë disa valvula, të cilat e pengojnë gjakun të kthehet mbrapsht. Valvulat e mos kthimit. Valvulat e mos kthimit, në fundit janë ashtu, janë të tilla në fundit. Për një patologji ose një tjetër, për një shkak ose një tjetër, ose edhe thjesht për një efekt ereditar të trashëgimshëm, apo për një shtatzani, ndodhë që këto valvula të prishen. Mos funksionojnë. Të mos funksionojnë, dhe të kemi një problem në kthimin dhe në shpejtësinë e kthimit të gjakut. Gjë që bën gjakun të rrimë më gjatë në kapilar, në vena dhe në kapilar, bëhet fjalë, gjaku duke ndenjur më shumë, i zgjeron këto enë, dhe krijon sigurisht probleme edhe në tensionin e gjakut. Përsa i përket anës simptomatike, kush vuan, e ka shumë të qartë që shenjat e fillimit fillojnë me lodhje, sidomos të arteve të poshtme të këmbëve, të pjesës së këmbëve. Kofshët, pulpat? Po, fillon me një ndjesi lodhje, vazhdon me dhimbje, shfaqet nga ana estetike e dukshme, pra nga ana e dukshme me sy, shfaqet një problem që ne fillojmë shikojmë ato damarët, simptomatologjinë e ka shumë evidente, shikojmë ato damarët e kuq, në njërë fillon që të holla, si kur si vëndë rëndësi, nga një herë shfaqet e tyre është e pashoqërueshme me dhimbje, por vetëm duket me sy, më pas pastaj krijojnë venat varikoze të vërteta, të cilat janë një problem që mund të shkojë deri në ulceracione, domethënë deri në prishje komplet të venës, në sklerotizime të tjera dhe që kanë nevojë patjetër të një ndryhyrje mjekësore. Po, ndryhyrje kirurgjikale, sepse dilatimi ose zgjerimi i enës është ka krijuar domethënë probleme shumë serioze që mund të shkaktojnë deri dhe në domethënë deri dhe në një trom. Po, trom, tromboza, tromboflebite, kemi folur më pak. Tashti, unë nuk dua të ndalem të kjo pjesë, por dua të ndalem më shumë të cilat janë mënyrët e kurimit. Nuk do t'ishte më e udhë së flisim njërë për parandalimin? Ti para prim njërë? E drejt. Nuk e disit të duhet. Atëherë, personat që fillojnë të kenë dhimbje në artet e poshme, që qëndrojnë shumë në këmpë, që kanë edema, edhe edema është një simptomë, do me thënë një flyrje, një ëndje të këmbëve, ose personat që përdorin takat për kohë të gjatë, sigurisht që kanë një nga këto shenja, këshillohen mbi të gjitha që në një moment të ditës të gjejnë pa tjetër 20 minuta që këmbët të mbajnë lartë, pra që fizikisht të ndihmohet rikëthimi i gjakut në përmjet anës fizike, do me thënë ngritjes e këmbëve. Mundësish me as të këtë ngritë mbi nivelin e kokës. E para. E dyta, ndihmon shumë larja me ujë të ftohtë, futja e këmbëve gjatë stinës së verës në det, ose mundësisht më mirë akoma ecja në ujë, ecja në breg. Ecja në breg. Pse? Sepse shumë e thjesht ujë është i freskët ngushton enët e gjakut dhe enët janë të... Nuk e lë rritjen e temperaturës që të ndikojë. Pikërisht për rritjen e temperaturës kemi një zgjerim, një dilatim të këtyre enëve të gjakut, i cili ngushtohet, kthehet në gjendjen e tyre të parë në përmjet temperaturave të ftohta. Dishka tjetër për shumë që është një remedio, një diçka e shpejt që e quajmë neve dhe që e këshillojmë ne farmacistët, është edhe përdorimi i akullit spray.
Në persona që kanë që vuajnë, që ndjejnë me dhimbje, sepse pikërisht që është një mënyrë pak a shumë akute e kurimit, ne këshillojmë që të përdorin bombetat me spray, ato që janë spray akullit, domethënë, direkt mbi këmbë. Kur dhimbja është e fortë, sigurisht. Por këshillojmë nga ana tjetër që spray akull të mbahet larg fëmijëve pasi është toksik dhe është mirë të dihet. Pra nuk është një akull thjesht me ujë, ëh? Absolutisht. Shiten, gjenden lehtësisht? Sigurisht, gjenden në farmaci. Nga ana tjetër, lëvizja është një nga mënyrat më jetëgjata, të themi, për të kuruar variçet. Pse? Sepse forcon të gjitha enët, forcon muskulaturën, forcon edhe elasticitetin e enëve të gjakut, dhe në këtë mënyrë bën funksionim normal të valvulave të kthimit të gjakut. Pra ecja, jo qëndrimi në këmbë. Ecja sa më shumë, jo qëndrimi në këmbë. Qëndrimi në një vend ka tjetër efekt. Është shumë e drejtë kjo që thoni ju, pasi shumë persona duke qëndruar në këmbë thonë un jam lodhur, por ecja është tjetër gjë nga qëndrimi në këmbë. Ti jesh në aktivitet, është ndryshe të qëndrosh në disa pika në një sipërfaqe të kufizuar. E vërtet. Ka raste, si për shembull në rastin e shtacionis do doja ta kapja më vete, pasi për dy arsye, qoftë për rritjen e fluksit të gjakut që lëviz në trupin e një nëne shtatzan, qoftë për peshën që fetusi ka mbi këmbët, kemi një krijim të variçeve dhe jo vetëm. Sepse them jo vetëm sepse një formë e patologjisë varikoze janë edhe hemoroidet. Janë pikërisht dilatimi. Zgjerimi i këtyre enëve. Në më të shumtën e rasteve ka rikthim, pra mbas shtatzanis nëna nuk e ndjen më, sidomos kur është në moshë të re. Ka një rikthim në normalitet. Ka një rikthim në normalitet. Por ka raste kur këto probleme varikoze ngelen. Sidomos kur ngelet pesha. Po. Ata kemi një telefonat në linjë, më sa duket një shikues ka një pyetje për ju. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Faleminderit zonjë që po telefononi. Cila është pyetja juaj? Faleminderit dhe juve që zhvilloni këto tema kaq të dëshiruara për. Mundohemi të jemi afër shqetësimeve tuaja në fakt. Ju lutem unë për sa dëgjova këtë temë. Po. Me njëherë mora telefonin sepse jam goxha e shqetësuar nga këto varriçe. Po. Çfarë kërkoni të dini? Kam goxha dhimi edhe në këtë moment që po flas me juve, po sa dëgjova temën. Ora një top të madh që e përdor për të ngritur këmbët, ashtu dhe si rekomandoj dhe doktoresha. Po. E bëj shumë shpesh gjatë ditës këtu sepse ndjej goxha dhimbje dhe lodhje. Keni vite që vuani nga ky problem? Keni marrë mjekim, jeni konsultuar me mjek? Jam konsultuar dhe me thënë drejtën nuk është e kam gjetur një zgjidhje të duhur. Po. Asnjë, domethënë dy mjek nuk më dali në një emërus të përbashkët. Atëre, do të mundohemi të japim disa këshilla në lidhje me ato që na spjeguat. Faleminderit. Faleminderit. Atëre, zonja, me sa kuptoj, e ka problem të vjetër këtë të variçeve. E ka të dhimbshëm, do me thënë, aq më tepër tash në stinën e verës. Ajo që ka do t'i këshilloja, në radhë parë është një vizitë. Tek një mjek, angjolog. Tha që jam këshilluar, dy mjekës më thonë një të njëjtën gjë, dhe kjo është një problem që nuk e hasim jo pak tek pacientët shqiptarë, për që në sinqertë. Në radhë të dytë është tek mjeku i familjes, i cili e di vazhdimësinë, por duke e lënë më njanë mjekun dhe duke folur si farmaciste. Këto kura, përsa i përket variqeve, fillon që nga kremrat ose pomadat ose nga goja me produktet bimore. Sigurisht mund të mos jetë, përsëris mund të mos jetë rasti zonjës pasi mund të jetë një stad shumë më të avancuar. Por janë disa bim, janë disa, në fakt më shumë se bim janë flavonoide, janë një lloj molekule që gjendet në shumë bim, janë një grup molekulash, të cilat rrisin elasticitetin e kapilarve. Oksirutina, venosmina ose diosmina përdoren me doza nga 300 deri në 500 mg, ajo 300 qia 3 herë në ditë, 500 qia 2 herë në ditë, dhe çfarë bëjnë pikërisht rrisin elasticitetin e kapilarve. Bëhet fjalë për mjekim nga goja. Gjithashtu ka disa bim si hipokastano ose mirtili i zi apo të tjera që përdoren dhe pomada. Edhe këto janë në fazat e para të variçeve përsëris. Dhe përdoren, është mirë që këto pomada të përdoren të ftohta direkt mbi këmbë disa herë në ditë, që të japin efekt. Por një fazë më të avancuar? Për sa i përket një faze më të avancuar, ajo që ka këshillojmë ne është aspirina me dozë të vogël. Aspirina duhet marrë çdo ditë si gjakut, por përpara se të merret aspirina, duhet parë formula e gjakut në rast se problem, në rast se për shembull pacienti, gjë që është e rrallë, ka probleme me koagulimin e gjakut, nuk mund të marrë sigurisht aspirinën.
Dhe më mirë se mjeku i familjes asnjë nuk e di askush, kështu që. Në rast se do të merret aspirina, që mund të merret për arsye të ndryshme, qoftë për venat varikoze, qoftë për trigliceridet e larta, dhe qëllimi dhe misioni, më falni, i saj është gjithmonë ai hollimi i gjakut. Në këtë mënyrë bëhet kthimi më i lehtë i gjakut. E para duhet këshilluar me mjekun dhe e dyta, çka mund ta thot farmacisti, mënyra e marrjes është një në ditë pas buke. Doza shkon nga 80 mg që ka në treg në 100 mg, ka në treg edhe doza që sigurisht janë për pesha më të mëdha 325 mg. Pra varet nga pesha trupore. Nga pesha trupore dhe nga barnat e tjera që merren. Po ndonjë pomadë lehtësuese në fazat avancuara ka? Në fazat e avancuara përdoret, nuk e di ka hyrë këtu apo jo, janë heparinoidet, quhen, domethënë me bazë heparine. Po. Hollus të gjaku me bazë heparine. Shkojnë nga 40.000, po kanë hyrë këtu, kanë hyrë, tash më kujtohet se më kujtohet doza. Nga 40.000 deri në 80.000 unitë. Po. Këto këshillat këtë parasysh zonja, u mundua me ato që na shpjegoi. Kemi edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje? Alo? Përshëndetje, faleminderit që po telefonon. Përshëndetje. Po. U përshëndes për programin që keni vënë. Faleminderit. Zonjë, cili është shqetësimi juaj? Po, unë jam një grua shtatzane dhe dua atë që të heci. Të bëj rrugë të gjata sepse të bëj më mirë ecja apo jo? Po. Po. Patjetër. Po ku të heci më shpirt? Kam ku të heci? Rrugët janë të zëna. Luli na inauguron kopshet në një kohë që ne i banon të tartë, por ai helmon dhe fëmijët që po i bëjnë. Zonjë, zgjidhni të ecni në orët e para të mëngjesit që është më freskët dhe ka më pak trafik. Po na mbyt bashkia nga Helsinki, po na mbyt, jeni banor të Sharrit, po na mbyt. Edhe në orët e vona të pasdites dhe të mbrëmjes, me sa diun një pjesë e bulevardit bllokohet dhe kthehet në pedonale. Kodrat e liçenit. Ne jemi në periferi. Po. Ne po na helmon shteti. Zonjë, duhet ta kuptoni që ne nuk kemi punonjës të bashkisë dhe nuk mund t'ju japim këshilla për këtë pjesë. Nëse mund t'ju ndihmojmë në aspektin shëndetësor, ne prekëm pak çështjen e shtatzanis, nëse mund t'ju rikthehemi pak ada, çfarë mund t'i japim zonjës këshillë? Në trajtimin e një gruaje shtatzan ku janë edhe më të dhimbshme dhe e kuptoj, pasi mundet të jenë nuk arritëm ta pyesni zonjën për peshën si është, domethënë. Pavarësisht peshës, ka një shtim të peshës që shkon nga 9-14 edhe më shumë kile. Kemi dëgjuar, po. Edhe në më shumë kile. Atëherë çfarë ndodh? Trajtimin ne preferojmë këto barna bimore që folëm. Qoftë nga goja, sepse ka raste që vuajnë edhe nga hemoroidet. Shkaktohen edhe hemoroidet në shtatzani dhe është një problem goxha i rëndë për gruan që e kalon. Atëherë të tilla barna përdoren nga goja dhe kanë hyrë në Shqipëri. Unë do preferoja diosminën 500 mg-she. Në rast se si dozë mbahet se përdoret 2 herë në ditë nga 500 mg, në rastet akute mund të rritet doza edhe te gratë shtatzane. I vetmi problem mund të japë diçka në stomak, por nuk ka efekte tiranësore. Në rastet që nuk janë shtatzan, por që përdoret për kurën e hemoroideve, kurën akute, mund të shkojë deri në 6 tableta në ditë, por sigurisht e këshilluar nga mjeku në këtë dozë. Asnjëherë marr gjëra vet me iniciativë personale. Atëherë, me parandalimin mbaruam, mund të kalojmë tek pjesa e trajtimit? Këto ishin diçka edhe për trajtimin, përsa i përket trajtimit. Nëpërmjet telefonatave, deshëm po, lutem pak tek pjesa e trajtimit. Do doja të thosha diçka që shumë fruta me ngjyrë, midis tyre edhe zarzavate, por më shumë frutat që janë me cip me ngjyrë, për shkakun si qershia apo mirtili apo shumë fruta të tjera, përmbajnë në cipun e tyre pikërisht këto flavonoide ose frutat e pyllit. Konsumimi i tyre sigurisht ndihmon në parandalimin, por të mos kërkojmë kurimin. Po. Ajo është pjesë e ndihmesës, le të themi. Sepse ka një arsye pse industria farmaceutike i ka përqendruar këto flavonoide në doza që flasim nga 300 deri në 500 mg. Deri sa të japin efekt. Që të japin efekt në kurim. Për sa i përket kurimit, pastaj përveç aspirinës që përdoret, sigurisht e këshilluar edhe nga mjeku, rekomanduar edhe nga mjeku, qoftë edhe mjeku i familjes, por preferoj që të mos jepet pa recetë. Ka dhe mjekime pasaj që shkojnë më serioze, siç fola për shembull për heparinën, që është një hollus i gjakut, i cili sigurisht duhet vetëm me receptën e me përshkrimin e mjekut dhe ka raste dhe mjekut të specialist. Përdoret për shembull në spital përdoret streptokinaza, që është kundra procesit të fibrinolizës. Po është një proces spitalor që domethënë pacienti nuk e kryen dot vetë. Këto janë kurat që përdoren më shumë, ka më shumë rëndësi. Kemi dëgjuar edhe për gjel. Gjelet që përdoren kanë me bazë ose këto diosminën ose venorotonin ose janë gjithmonë me bazë bimore, pra me bazë të këtyre flavonoideve ose në grupin tjetër janë me bazë heparine. Po, po.
Preferoj që të përdoren të ftohta, do të ishte më mirë që të përdoren të ftohta. Të mbajnë në freski. Të mbajnë në freski. Kemi edhe një telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje zonjë, faleminderit që po telefononi. Cila është pyetja juaj? Ju përshëndes shumë për emisionin tuaj që jepni kaq të mirë. Faleminderit. Dhe ju jeni shumë mirë që na ndihni. Kam problem me valizën. Kam dy këmbët, i kam me varixhe. Mhm. Njën e kam aferuar. Po. Po bëj 2 muaj e mbush sot. Mhm. Njën e kam me problem prapë me shënzir. Edhe kam kështu dhimbje kur qëndroj në këmbë dhe kur eci shumë kështu që. Mi pa, atë që kam aperuar, me është nëzirë pak e nuk punon gjaku, edhe është mërtyrë, edhe është e pitë. Mirë, zonjë, faleminderit, bezoj ishte i qartë zonja, po ishte i qartë, do të mundohemi t'ju a shpjegojmë situatën, faleminderit. Në rast se ishte me mëdyshje rasti për para zonjës, rasti zonjës është sigurisht një rast i avancuar, është një rast shumë i avancuar, në të cilin është ndërhyrë. Tani ndërhyrjet janë të disa llojeve. Dhe është mirë që pacienti të kuptoj edhe para se të hyjë në një ndërhyrje. Mund të pritet varicja dhe të bëhet një bypass, mund të digjet varicja, të blokohet dhe të digjet dhe thjesht të cikatrizohet dhe të dali nga përdorimi. Sklerotizohet dhe nuk është më ajo varicja. Sigurisht që është një praktik që është në limitin e vetë, pra në limitin e patologjisë. Është një praktik që patjetër do një këshillim nga ana e mjekut, pasi mund të ketë komplikacione të tjera përveç ndërhyrjes në vetvete, duhet shoqëruar me hollus të gjakut me e të tjera. Por është një praktik që mjeku e bën të qartë që në fillim. Zgjidh momentin akut. Por nuk zgjidh në vetvete të gjithë patologjinë. Ja zonjës kishte filluar këmba tjetër, me sa duket ka një predispozitë organizmi i saj për të rishfaqur. Ka raste që ka predispozita, ka raste që si mund ta mbajmë në kontroll atëherë për të ndihmuar zonjën, se mund të ketë shumë zonja të tjera që e kanë këtë problem. Tashi në rastin e zonjës nuk e di, po një faktor shumë i rëndësishëm për ta mbajtur në kontroll është pesha. Në rast se duhet të ishin kilogramat e tepërt. Në rast se ne këmbëve i vëmë një peshë madhore, për shembull deri 15 deri 20 ose më shumë kilogram, është një sforcë për ta. Një këshill tjetër do të ishte përdorimi sa më pak i kripës, pasi mban ujë në organizëm dhe ky ujë krijon edemat, që folëm. Sigurisht që lëvizja e këmbëve do të ishte e mirë, por aty ku nuk është e mundur lëvizja, për shembull në një punë zyra apo në një ambient shtëpie, freskimi i këmbëve. Edhe në rast se ne trupin e lajmë me një temperaturë normale, në fund këmbët duhet lanë patjetër me ujë të ftohtë. Mundësisht me ujë të ftohtë në këto temperatura. Këtë e them sepse kam shumë shpesh kam parë në plazh për shembull persona me varice që për një patologji tjetër si reumatizëm për shembull mbulohen me rër të ngrohtë. Ndërkohë që për varicet kjo është e gabuar, e ngrohta i dëmton varicet. Domethënë ekspozimi në diell nga dielli i dëmton sigurisht. Është e rëndësishme, sepse është një zgjerim. Duhet bërë mbrojtje nga dielli, por mundësisht në rast se personi ka të eliminohet fare ekspozimi nga dielli. Sigurisht është edhe faktori hereditar ose faktori trashëgimisë që ka të bëjë. Faktori në trashëgimisë pastaj nuk është mangim dot. Atë nuk është mangim dot. Një tjetër telefonat kemi. Një temë që me sa duket ka tërhequr shumë vëmendje. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit që po telefononi. Cila është pyetja juaj? Po gjë doktoreshën dhe unë jam një gotë 26 vjeç, në këmbën e djathtë, kam të gjuri e poshtë një damar shumë të dukshëm, e kam pasur që e vogël, por që shikoj tani që më është rënduar, dhe sa herë që e eci rrugës, më fryhet, edhe më rëndohet këmba dhe ka filluar vetë më dhëndë. Si e një kontroluar asë njerë të këndo një mjetë? Jo, nuk e kam kontroluar me shëmë drejtën, asë një herë. Ka kryuar volum damarja, apo vetëm thjesht i duk shumë i kuq? Jo, vetëm kur heci ndo njëherë, më kryon pak fryrje. Tek disa pjesë të vogla. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Më falë, pesha juaj është, pesha trupore është normale, apo keni mbi ngarkesë në kilogram? Jam 63 kile, 1.676. Më se normal. Faleminderit. Faleminderit dhe zonjushës. Do të jepja një këshill që në base në rastet akute, në rastet më të rënda nuk mund ta jepja. Parandalimi gjatë gjithë stinës. Unë e kuptoj që asaj do t'i dhëmbi në verë, sepse vera i zgjeron. Është temperatura vetë lartë, se shmang dot. Unë do t'i këshilloja përdorimin e çarapeve, ose të në raste për shëmbull, kur është e mundur në shtëpi të përdori dhe ato fashat, të elastikut që ngushtojnë. Këto
çarape mjekësore le t'i quajmë ose geta mjekësore. Po, janë ka një dëndësi shumë të madhe ato. Ka një dëndësi të tillë që e detyrojnë këmbën të shtrëngohet. Përdorimi i tyre si një çarape normale gjatë gjithë vitit, po, krijon sigurisht një gjendje më të mbushtë, e mban në kontroll disi. Sidomos në moshat e reja është një diçka e gabuar që të fillohet mjekimi nga goja si e para zgjidhje. Po gjithsesi një vizitë tek mjeku i duhet apo jo? Duke qenë se pas ka pasur që e vogël, sepse mundet domethënë që mjeku i thotë të njëjtën gjë që pikërisht fillon me parandalimin në këtë moshë. Që të mos ti përhapet, duke qenë se është vetëm një damar, paktën me ato që shpjegoi zonë mosha apo. Është vërtet. Në qoftë se mund të japim ndonjë këshill tjetër në këto fazat fillestare, Ada, çfarë mund të bëjmë që të mos na agravohet situata? Më shumë se në fazat fillestare, të cilat janë pasaj edhe subjektive se mund të fillojë edhe në moshat e vogla, unë do të kisha kujdes stinën e verës. Stina e verës me temperaturat e nxehta është shumë delikate për kë vuan nga variçet. Dhe aty ku nuk është e mundur të evitojmë për shembull ku dhëmb gjatë ecjes, le ta çojmë ecjen në orë që po, që është janë pak më fresk, le themi, jo orë të pikut të nxehtësisë. E dyta, ku është e mundur të mbajnë këmbët lart? Po. Që të kthehet, të kthehen gjaku ose të flihet mundësisht me jastëk nën këmbë. Po. Dhe e treta, efekti shpejt i të ftohtit mbi këmbë që mund të jetë me aqua spray apo me ujë të ftohtë akoma më mirë. Mirë, Ada, të falenderoj për këshillat sotme, patëm shumë interes, kjo më ndjen nga telefonuesit që kishin pyetje të shumta dhe ishin të grup moshave të ndryshme. Unë të falenderoj që ishe këtu sot, do të kemi të tjera biseda bashkë. Faleminderit. Miqtë e mi, unë falenderoj që na ndoqët, ju përshëndes nga kjo hapësirë jona këtu në Rrezë Dielli.